Shërbimet e policisë morën njoftimin se në fshatin Rubjek të Maminas, një shtetas po dhunohej dhe po kërcënohej me mjet prehës, sëpat dhe thik nga djali i tij. Pas informacionit, shërbimet e policisë kanë shkuar më një herë në adresën e dhënë, ku kanë bërë të mundur parandalimin e dhunës dhe kanë nxjerrë nga banesa shtetasin e dhunuar. Gjatë ndërhyrjes për neutralizimin e 35-vjeçarit që ushtronte dhunë ndaj babait të tij, ai ka kundërshtuar me dhunë shërbimet e policisë lokale dhe është mbyllur në banesë së bashku me mjetin prehrës. Ndodhu në këto kushte, në ndihmë të policisë kanë shkuar dhe forcat e Reneas. Pas disa orësh negociata, forcat Renea kanë ndërhyrë me forcë në banesë, duke bërë të mundur neutralizimin dhe vënien në pranga të shtetasit me inicialit EH, 35 vjeç, banues në Rubjek. Në vijim të veprimeve, shërbimet e policisë sekuestruan mjetin prehrës sëpat dhe thik. Materialet procedurale i kalua prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprimet të mëtejshme.